Kryeministri Rama nisi sot një vizit zyrtare në Londër, ku do të pritet për herë të parë nga Kryeministri Britanik Rishi Sunak. Emigracioni, siguria, lufta kundër krimit dhe çështjet e karakterit ekonomik janë temat kryesore të diskutimit. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha thotë se qeveria Rama përmbyset vetëm nga një forcë konservatore qendrës djathtë. Ai akuzoi Lulzim Bashën se e largoi partinë nga shtyllat konservatore dhe e shndroi në një OJF të majtë. Dy grupe kriminale që shpërndanin drogë në shkolla e lokale të Tiranës e Kamzës u goditën nga policia. 20 persona u arrestuan, 4 të tjerë u shpallën kërkim, ndërsa u kapën 2 kg kokainë dhe disa doza drogrash të tjera. Provimet e maturës këtë vit do zhvillohen në salla të mëdha dhe do të monitorohen nga kamera. Drejtoria e arsimit para universitar thotë se për mbarvajtjen e tyre do të kërkohet ndihma e pushtetit vendor dhe universitetet. Prokuroria e Prishtinës ndalon kreun e Federatës së Futbollit në Kosovë, Agim Ademin, pasi dyshohet për shmangje të detyrimeve tatimore dhe keqpërdorim të besimit. Organi akuzës sqaron se ai do të qëndrojë të paktën 48 orë në qeli. Myrto Uzuni zbulon se Shqipëria do të bëjë lojë sulmuese në ndeshjen e parë për kualifikueset e kampionatit evropian që do të luajë kundër Polonisë. Trajneri Silvinho po provon disa skema përpara se të përcaktojë formacionin zyrtar. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne përnisim edicionin e lajmeve të orës 19:30 minuta. Sikurse ndoqët edhe nga titujt kryesor, Kryeministri Edi Rama ka nisur sot një vizitë zyrtare në Britani, ku për herë të parë do të pritet nga homologu i tij britanik. Vizitën e Kryeministrit Rama po e ndjek nga afër gazetaria jon Mirela Milori, me cilin do të kemi tani një lidhje të drejtë për drejtë. Mirela, mirëmbrëma. Kur do të nisë aktiviteti i kryeministrit dhe cilat janë çështjet që ai do të diskutojë me homologun e tij britanik? Atëre, ditën e nesërme që në orën 9 të mëngjesit kryeministri Edi Rama do të nisë takimin e tij të nivelit të lartë këtu në Londër, në kryeqytetin britanik. Do të ketë takime të ndryshme, pritet që në orën 12 të ketë një takim me kreun e Parlamentit Britanik, përveç takimeve të tjera që mund të jenë me shoqëri civile dhe përfaqësues të ndryshëm të jetës britanike dhe shqiptar të integruar këtu, por natyrisht që elementi më i rëndësishëm i vizitës së kryeministrit Edi Rama ditën e nesërme është pikërisht takimi me homologun e tij Sunak, ku pritet të bisedohet dhe të thellohet më tej marrëveshja e arritur në mesin e dhjetorit të vitit të kaluar, ku kryefjalë natyrisht ishte çështja e emigracionit të paligjshëm. Kjo vizitë do të pasohet nga vizita e një dite më pas, pra ditën e premte, të ministrit të brendshëm Bledi Çuçi me homologen e tij Suela Braverman, një personazh i cili natyrisht ne e njohim nga pikpamja mediatike sepse ishte shumë e ashpër me shqiptarët dhe me emigracionin e paligjshëm shqiptar në vitin e kaluar. Natyrisht në të njëjtën linjë ka qendër kryeministri i Britanisë dhe pritet që ditën e nesërme të mos ketë një marrëveshje të nënshkruar mes dy kryeministrave, por siç e thash, të vendosen piketat apo le të themi të jetës sohet, ajo marrëveshje e cile u arrit në dhjetor të vitit të kaluar për t'i vënë fre emigracionit të paligjshëm të shqiptarëve në drejtim të Britanisë së Madhe. Mund të ketë takime të tjera, le të themi që agenda e kryeministrit është evazive. Nuk është se kemi një agent kornizë. A, nuk e ka të përcaktuar agendën? Jo. Po si ka mundësi? Akoma nuk kemi oraret e sakta, sepse mendohet që do të jenë në dy vizitat me kreun e parlamentit dhe me kryeministrin e Britanisë, ato të cilat do të diktojnë dhe takimet e tjera të Ramës. Për shembull, ka një takim në kuadër të 100 vjetorit të marrëdhënieve dypaqe mes Britanisë së Madhe dhe Shqipërisë. Pritet që të ketë një takim me një komunitet shumë etnik, mes të cilëve ka dhe shqiptar. Të gjitha këto do të realizohen, a thonë nga stafi Ramës. Kohën se kur nuk e dim. Pak po e sigurtosh që do të takohet me Rishi Sunak ditën e nesërme. Për këtë Qart. Jemi të gjithë të bindur që do të ndodhë. Po. Mirela, nuk e di nëse ke ndonjë informacion sepse çështja e emigracionit të paligjshëm natyrisht do të jetë në fokus. Për te i kësaj çështje, a do të ketë marrëveshje lidhur me ekonominë apo degë të tjera të bashkëpunimit dypalësh?
deri tani nuk ka një të dhënë të tillë rej, nëse do të ketë bisedime apo marrëveshje. Me sa dim, burimet pranë kryeministrit na bëjnë dije që nuk do të ketë marrëveshje. Qoftë për emigracionin nepalishëm, për të luftuar emigracionin nepalishëm, qoftë në një marrëveshje të ndonjë karakteri tjetër. Natyrisht që marrëveshja e mesit të dhjetorit nuk ishte e përqendruar vetëm tek emigracioni nepalishëm, ishte e përqendruar edhe tek shkëmbimet dypalshe kulturore, shkëmbimet e të rinjve, pra ndoshta, siç e thash, marrëveshja e dhjetorit e arritur në letër ku janë përcaktuar se si do të kontribuojnë vendet jo vetëm për të luftuar emigracionin nepalishëm, por edhe dy fushat e sipër përmendura, ditën e nesërme ndoshta do të vizatohen më konkretisht, do të kemi piketa më të qarta dhe më të sigurta se si do të ecet më tej. Por natyrisht që vëmendja është tek emigracioni paligjshëm, sepse qëndrimi i Britanisë së Madhe ka qenë i ashpër, ka qenë vetë zoti Sunak i cili ka paraqitur një plan me 5 pika në mesin e dhjetorit të kaluar, ka deklaruar se gjatë 9 muajve të parë të vitit 2022 kanë ardhur në një përqindje më të lartë të gjithë njerëzve që kërkojnë të hynë në mënyrë paligjshme në Britaninë e Madhe, më shumë se 50% e tyre janë shqiptar, ka dhënë shifra ku tregohet se nga 50 emigrantë të palishëm që hynin në fillim të viteve 2000, në vitin 2021 ishin rreth 800 ca dhe në vitin 2022 ishin mbi 12.000, pra duke dhënë të crescendo të një fluksi të tillë njerëzish që duan të hynë në mënyrë të palishme për të kërkuar azil në Britaninë e Madhe, ai ka vendosur alarmin dhe ka vendosur fokusin tek shqiptarët. Ne dim kundërpërgjigjen e kryeministrit shqiptar, i cili tha nëse Italia dhe Gjermania nuk presin emigrant palishëm, dhe në qofë se Britania e Madhe pret, atër ata duhet shonë legislacionin e tyre. Qartë. To kundra thënje, urate akord me marveshjen e mesit të djetorit, presim nesër se si do të kristalizot kjo marveshje arritur në mesin e djetorit të vitit kaluar. Por e. Mirela, unë të falenderoj për raportimin dhe naturisht ne do të shihemi nesër. Deri nesër, miru pafshim. Ecim me të tjera informacione, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi Lulzim Bashën se largoi këtë forcë politike nga shtyllat konservatore të së djathtës. Berisha tha se regjimi i Edi Ramës përmbyset me një forcë konservatore të qendrës së djathtë. Nga konferenca doktrine e së djathtës, Sali Berisha akuzoi për ardhësin e tij në krye të Partisë Demokratike se e largoi këtë forcë politike nga vlerat konservatore dhe boshti i saj ideologjik. Partia Demokratike vendosi në themelet të programit saj lirinë dhe drejtat e qytetarëve. Partia Demokratike në ndrejtimin e mëpërpashëm, ju them, me keqardhjen më të madhe ushtruar në një NGO të majtë. I kthyer pas në kohë vetes i njohu meritën për zgjidhjen që tha se qeveria e tij dha çështjes së pronës, pa mohuar edhe gabimet që u bën kësaj shtrese. Nuk mund të themi se i dha përgjigjen e përsosur çështjes pronës, por ama mos harrojmë se brenda 8 muajve ajo bëri pronar 220.000 familje të apartamenteve të tyre. Si asnjë forcë tjetër politike në Europën ish komuniste. U përpoq me token bazuar në parime të cilat për fat të keq shkelën të drejtat e pronarëve. Ashtu si 32 vite më parë, Berisha tha se nevojitet që shqiptarët të përmbysin sistemin monist të instaluar nga Edi Rama. Vetëm një forcë konservatore e qendrës djathtë mund të përmbys të monizëm. Hapi i parë drejt arritjes së këtij qëllimi sipas Berishës janë zgjedhjet vendore të 14 majit, ndaj nga Mati ku prezantoi Skënder Gjucin si kandidat të koalicionit Bashkëfitojmë. Ai theksoi se zgjedhjet vendore kanë një rëndësi të jashtëzakonshme. Ju ftoj të bëjmë gjithçka, të bëjmë natën ditë, të derdhim djerëz të sakrifikojmë për të mbrojtur vlerat e kandidatëve tanë. Kryetari i Partisë Demokratike nënvizoi se kandidatët e koalicionit Bashkëfitojmë janë kandidatët e parë në historinë e këtij vendi, që nuk emërohen nga kryetari apo kryesia e PD-s, por që janë përzgjedhur dhe votuar nga antarësia. Policia ka ngushtuar rrethin e hetimeve për ngjarjen me një viktimë dhe 5 të plagosur në Don Bosco, ndërkohë drejtori i policisë Tiranës Tonin Voca i pohoi sot se janë mbledhur informacione mbi të dyshuar konkret. Policia e Tiranës ka informacione për persona konkret të përfshirë në ngjarjen kriminale të 12 marsit në zonën e Don Boskos, ku nga një breshëri plumbash ndaj lokalit të Fation Muratit
Mbeti e vrar Barnakeria, Mimoza Paja dhe u plagosën 5 persona të tjerë. Drejtori i policisë së Tiranës Tonin Vocaj poi në këtë mënyrë se hetimi është ngushtuar mbi disa të dyshuar, por tha se për zbardhjen e plotë ngjarjes do duhet ende kohë. Është një hetim që do të marrë kohën e nevojshme për të zhvilluar. Policia ka informacione edhe për persona konkret të përfshirë në këtë ngjarje. Për shkak të sekretit të dimor, nuk mund t'japim detajet në këto momente. Ngjarja e rëndë regjistruar në lokalin në pronësi të Fatjon Muratit, dyshohet të ketë prapavijë për plasjen mes grupeve kriminale. Në dosjen e dimorit të siguruar nga televizioni Klan, thuhet se ngjarja e rëndë vjen në vazhdim të disa ekzekutimeve të kryera muajt e fundit në Tiranë, Lezhë, Laç. Vet Murati rezulton i larguar disa orë para ngjarjes për në Kosovë dhe më pas ka humbur gjurmët. Dy grupe kriminale që shpërndanin drogë në disa lokale e shkollat të Tiranës u goditën nga policia, 20 persona u arrestuan, 4 të tjerë u shpallën në kërkim, ndërsa u sekuestruan 2 kg kokainë dhe disa doza drogrash të tjera. Agjentët e antidrogës në policinë e Tiranës vunë në pranga antarët e dy grupeve kriminale që shisnin drogra të forta në shkolla dhe lokale. Pamjet filmike i përkasin operacionit të koduar harta, që të qojnë në arrestimin e 20 personave, shpalljen në kërkim të 4 të tjerve, dhe në sekuestrimin e 2 kg kokain, 130 dozave heroine dhe 300 dozave kanabis. Hedimet e policisë zbuluan se droga shitej në të paktën 13 zonat të Tiranës dhe Kamzës, si që mund të shini dhe në këtë hartë. Ta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin, dhe pronin të ndarë në grupe të vogla, dhe shpërndanin lëndë narkotike në zonat të ndryshme Tiranës dhe Kamzës, afër shkollave, lokaleve të natës dhe ambjendeve tjera që frekuentohen nga të rinjtë. Për të mos u diktuar nga policia gjatë komunikimeve, grupi përdorte kode, një prej të cilave ishte pluhur zane, që nënkuptonte kokainën të cilën e siguronte në zonën e Fushkrujës. Pjestarë të këtyre grupeve kriminale përdorin mesazhet koduara dhe kryesisht qarkullonin me automjet e transportit publik për të shmangur kontrollet e policisë. Policia u sekuestroi të arrestuarve edhe 5 milion lekë të vjetra, 1700 euro dhe 11 automjete që përdoreshin për veprimtarinë kriminale. Shefi i zyrës e Europolit në Tiranë është të dhunuar nga një iri për motive të dobta. Sipas dosjes prokurorisë rezulton se ai është goditur nga një 23 vjeçar për shkak të një parakalimi. Një 23 vjeçari identifikuar si Klesti Qordja është nën hetim nga Prokuroria e Tiranës, pasi ka dhunuar për motive të dobta drejtorin e Europol Tirana Artan Bajraktarin. Sipas dosjes që TV-Klan disponon, rezulton se ngjarja është regjistruar në fillim të muajit shkurt. Prokuroria e Tiranës sqaron se Bajraktari po lëviste me makinë në zonën e Laprakës ku 23 vjeçari, i acaruar se ishte parakaluar, i ka kërkuar të ndaloj. Pas këtij momenti ata kanë zbritur nga mjeti dhe Klesti Qordja ka goditur atë me grusht, edhe pse ishte paralajmëruar nga Bajraktari sa ishte pjesë e policisë së shtetit. Iriu është ndaluar më vonë nga policia dhe ka pranuar autorsinë e ngjarjes. Ai ka thënë se donte ta pyeste se cila ishte arsyeja që e kishte parakaluar, ndërsa për dhunën e ushtruar pretendon se ishte për vetmbrojtje, pasi shefi i Europolit i kishte vënë dorën në qafë. Prokurorja Mirela Zavalani ka ngritur ndajtëriut akuzën e plagosjes së lehtë me dashje. Gjykata e posaçme ka lënë në burg ish inspektorin e agjensisë së trajtimit të pronave Ilir Kapetani, i akuzuar nga SPAK për korrupsion. Në masat e sigurisë detyrim paraqitje dhe arrest shtëpie u lanë 8 persona të tjerë. Sipas prokurorisë, ata janë përfshirë në një skemë korrupsioni duke përfituar para nga persona që kërkonin kompensimin financiar për pronat e tyre. Kapetani që akuzohet për korrupsion në 14 raste mohoi akuzat para gjykatës, ndërsa të hetuarit e tjerë thanë se ishin mashtruar nga ai. Objekte të tjera të prestigjë resort në Durrës i kanë kaluar shërbimit social shtetëror. Pronari i resortit Irfan Ysembelliu thotë se kjo është hakmarrje politike, por Ministria e Financave sqaron se procedura është plotësisht ligjore. Shërbimi social shtetëror me ndihmën e forcave të policisë ka marrë në dorëzim disa nga objektet e tjera të konfiskuara të prestigjë resort në zonën bregdetare të Golemit.
Zbatimi i kësaj vendimarrje shtetërore ka gjetur kundërshtim nga ana e përfaqësuesve të kompanisë Hyssen-Beliu Group, të cilët kanë pretenduar se kanë një vendim gjykate që ndalon zbatimin e vendimit të konfiskimit dhe kalimin në pronësi publike të këtyre objekteve. Presidenti i Hyssen-Beliu Group e cilësoi atë si hakmarrje të pasur politike të kryeministrit ndaj linjës editoriale që mbajnë mediat që janë në pronësi të tij. Përfshirë këtu News 24, Panorama Televizion, Balkan Web e disa media të tjera të shkruara. Rama e nisi këtë se nuk isha pjesë vijës së tij editoriale. Jam munduar të mbaj ekuilibra, pasi jam biznesmen dhe kam mbi 2000 të punësuar. Ai donte që unë ta shisja News 24. Por Ministria e Financave dhe Ekonomisë thotë se politizimi dhe mediatizimi i kësaj çështje, e cila sipas saj në thelb është një procedurë administrative, nuk e shërben as zbatimit të ligjit, as mbështetjes që shteti shqiptar i jep shtresave në nevojë. Ministria sqaron se të gjitha procedurat e ndjekura për këto objekte janë konform ligjit. Ndryshe nga sa pretendojnë palët të caktuara, nuk ekziston asnjë vendim gjyqësor i asnjë lloj forme që të ketë pezulluar vendimmarrjen shtetërore. Ditën e sotme nuk ka ndodhur asgjë ndryshe nga ditët dhe javët e kaluara kur përfaqësues të institucioneve shtetërore kanë kryer procedurat e nevojshme për zbatimin e vendimmarrjes. Më parë strukturat shtetërore në këtë resort shembën edhe hotelin, si një ndërtim pa lejen përkatëse. Para nisjes për Londër, kryeministri Edi Rama mori pjesë në inaugurimin e spitalit të rindërtuar të sëmundjeve të brendshme në QSUT, kreu i qeverisë, renditi investimet që po bëhen në shëndetësi dhe rritjen e pagave për mjekët dhe infermierët. I ndërtuar tërësisht nga themelet, vlera e investimit të spitalit të ri të sëmundjeve të brendshme në Qendrë Spitalore Universitare Nën Tereza shkon në 17 milion euro, përfshirë këtu dhe pajisjen me aparaturat e reja mjekësore. Në këtë spital kemi përshëndruar flotën e aparaturave biomjekësore, kemi investuar në aparaturat të reja. Në këtë spital të ri do të ofrohen 17 shërbime nga një staf mjekësor prej 612 profesionistësh dhe do të ketë një kapacitet prej 345 shtretërish. Inaugurimi u bën në një ceremoni ku nuk mungonte dhe kryeministri. Rama mendon se digniteti dhe motivimi, bluzave të bardha nuk ju jepet vetëm duke pasur rroga më të larta, por dhe kushte optimale për të dhënë shërbimet jetike. Motivimi financiar, patjetër është një element i rëndësishëm, por është edhe çështje kushtesh. E duke folur për pagat, veç rritjes së pagës në nivelin 500 dollar për specializantët e mjekësisë, premton një tjetër ristrukturim të pagave. Përgatitemi për një rritje tjetër të rëndësishme të pagës tyre. Sako që qeveria gjermane ende nuk ka dhënë një përgjigje pozitive për të kthyer mbrapsht me një mekanizëm financiar përfitimet që ka duke marrë mjek të kualifikuar në Shqipëri, Rama premton se qeveria shqiptare po skicon idenë për të mos pajisur me diploma studentët e mjekësisë përpara se të përfundojnë specializimin dhe të pranojnë kushtet e dëmshpërblimit nëse vendosin të ikin jashtë. Por palët gjermane shikon interesin e vet, ndërkohë që ne nuk mund do të cënojmë interesin ton. Një nga projektet e qeverisë për të frenuar ikjen e mjekëve të rinj jashtë është dhe dhënia kredive të buta ose me interes zero për shtëpi për çiftet e reja që vijnë nga ky profesion, por dhe për ushtarakët dhe policët. Provimet e maturës këtij viti do të zhvillohen në salla të mëdha dhe do të monitorohen me kamera. Në drejtorinë e arsimit para universitar zbulojnë se kjo do të bëhet në bashkëpunim me pushtetin vendor dhe universitetet. Provimet e maturës shtetërore do të zhvillohen në sallat të mëdha të pajisura me kamera sigurie. Fiqërit Çifligu nga Drejtoria e Përgjithshme e Arsimit Parauniversitar thotë se zyrat arsimore po bashkëpunojnë me pushtetin vendor për të pasur në dispozicion sallat e mëdha të pallateve të sporteve apo të pallateve të kulturës për zhvillimin e provimit të maturës. Është kërkuar me ngulm nga Ministria e Arsimit që testimi i maturës shtetërore të zhvillohet në mjedise sa më të mëdha, mundësisht të mbyllura të gjitha me kamera. Kemi qenë në kontakte të vazhdueshme me pushtetin vendor për të gjetur mundësi të palateve sportit, të palateve kulturës apo mjedise të tjera të hapura me universitetet. Këtë vit numri i qendrave të provimit do të jetë 15% më pak se një vit më parë. Në administrim të provimit përfshijmë rreth 7000 mësues. Ka qenë mbi 160 qendra, zvoglohet me rreth 20 qendra për këtë vit. Këtë vit Universiteti i Mjekësisë ka rikthyer provimet për pranimet në këtë universitet, por sipas Çifligut, në vitet në vijim, kjo praktik mund të ndiqet edhe për degë të tjera. Kjo është një fazë e parë dhe mund të shkojë edhe për degë të tjera
në vim. Kjo është gjë që do të shihet në vendimarrjen e Ministrisë së Arsimit. Provimet për maturën shtetërore nisin në 1 qershor me provimin e gjuhës së huaj dhe përfundojnë në 19 me lëndët me zgjedhje. Dalemi tani tek presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e cila ka akuzuar Serbinë për shkeljet marveshjes së orit, ndërsa kryeministri Kurti ka dhënë detaje për propozimin e bërë ndaj presidentit Vučić mbi vetë menaxhimin e komunave me shumin serbe. Një dit pas kryeministrit Albin Kurti dhe presidentja Kosovës Vjosa Osmani ka kritikuar Serbin se ka shkelur marveshjen e ohrit vetëm 24 orë pas dakordimit. Një lloj siç ndodhi edhe në Shkurt e përsëriti të njëjtin veprim edhe në Mars. Pra tregoj që premtimet që i ka dhënë në kuadër të dialogut nuk kanë asnjë vlerë për të, as politike, as juridike. Marveshja pa nënshkruar obligon Serbinë që të mos kundërshtojë antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Kryeministri Albin Kurti kërkoi nga Brukseli të vë sanksione Serbisë për mos zbatimin e marveshjes. Është ndërmjetësi ai i cili imponon zbatimin ose konstaton mos zbatim, ashkelje dhe sanksionet përkohëse. Komentoi edhe nenin shtat ku flitet për vetë menaxhim. Thuhet një nivel adekuat i vetë menaxhimit të komunitetit serb. Thuhet komunitetit serb, nuk thuhet komunave. Komuniteti nuk është kategori territoriale. Komunat janë njësi territoriale dhe administrative. Kosova dhe Serbia e arritën një marrëveshje më 18 mars në Ohër, por nuk pati nënshkrim. Donald Trump nuk u arrestua ditën e martë, si që vetë ai paralajmëroi, madje u bëri thirrje dhe mbështetësve që të marrin në dorë fatet e kombit. Mediat amerikane shkruen se mund të ngrihen akuza penale ndaj tij, por arrestimi mund të ndodhë, thon mediat amerikane, javën e ardhshme. Edhe pse ishin marrë të gjitha masat e sigurisë përreth gjykatës së Manhattanit kundër një sulmi të mundshëm të mbështetësve të Donald Trumpit, asnjë vendim për arrestimin e ish-presidentit amerikan nuk u bë publik të martën. Frika u përhap nga vetë Trump javën e kaluar, i cili përmes një postimi në rrjetin e tij social privat Truth, u bëri thirrje mbështetësve të dilnin në rrugë për të marrë në dorë fatin e kombit, pasi siç tha do të arrestohej të martën. Por para gjykatës disa kalimtarë të rastit hodhën parola pro dhe kundër Trumpit, si në rastin e këtij këmsori që bën thirrje për burgosjen e ish-presidentit. Jail! Edhe këti kamionisti që shpreh bindjen se Trump nuk do të shkojë në burg, por në shtëpinë e bardhë edhe për 4 vite të tjera. Në Manhattan pati edhe manifestues të pakt që kërkonin arrestimin e tij, ndërsa pranë rezidencës në Florida ishin grumbulluar mbështetësit. Sipas mediave amerikane, gjykatësit pritet të mblidhen këtë të mërkur për të ngritur akuza penale ndaj ish kreut të shtëpisë së bardhë për mashtrim me deklarime tatimore, ndërsa javës tjetër mund të bëhet arrestimi. Besimtarët Bektashi festojnë sot Sultan Nevruzin, krerët më të lartë të shtetit, kanë uruar shqiptarët me rastin e kësaj feste. Me rastin e ditës së Sultan Nevruzit, presidenti i Republikës Bajram Begaj zhvilloi një vizitë në selin e shenjtë të kryegjyshatës botërore bektashiane, ku uroi besimtarët Bektashin për shëndet e paqe. Uroi të gjithë besimtarët bektashian shëndet, mbarësi, lumturi dhe paqe në familjet e tyre dhe kudo. Të kenë pranverë në jetët e tyre. Të kenë shëndet dhe lumturi. Një urim për besimtarët Bektashin dhe edhe kryeministri Edi Rama përmes rrjeteve sociale, ku uroi që pranvera të çelë zemrat e tyre si vetë kuptimi i kësaj dite të bekuar. Ndërsa kreu i demokratëve Sali Berisha shpreh nderimin e tij për Bektashin shqiptar si një bastion i vërtet i shqiptarizmit. Të shpreh nderimin tim më të madh për Bektashit shqiptar, të cilët kanë qenë bastion i vërtet i shqiptarizmit, por edhe i gjuhës dhe edukimit në kohë kur shqiptarët nuk kishin shkolla. Nga selia e shenjtë e kryegjyshatës botërore të Bektashinve, kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia i tha se ka ardhur koha që edhe festa e Ashures të jetë një festë zyrtare. Ne do të punojmë që gjithashtu edhe festa e Ashures të jetë një festë zyrtare, ashtu si gjithë besimet e tjera i kanë dy festa zyrtare, ashtu dhe komuniteti Bektashi ka ardhur koha të ketë festën e vet zyrtare. Sipas Veliajt, për të respektuar kombin modern që duam të ndërtojmë, secilit besim duhet i japim vendin që meriton. Lojtari i kombëtarës tonë Myrto Uzuni ka zbuluar se trajneri Silvinho kërkojnë që kombëtari jonë të bëjë një lojë sulmuese në Poloni me Polonin.
Me 20 gola në ligën e dytë spanjolle, Myrte Uzuni është sulmuesi i momentit, futbollisti në kulmin e karrierës së tij deri tani. Optimizmi për ndeshjet kualifikuese të Europianit nuk i mungon. Kur vjen te ekipi kombëtar është një përgjegjësi akoma më e madhe. Tani jam më shumë eksperiencë edhe jam më i gatshëm. Koha do e tregoj më së miri. Trajneri Silvinho i ka idetë qarta dhe kërkon një lojë më sulmuese. Lojë sulmuese do dalin lerat e mia. Mes fushori Anis Mehmeti, i cili ka luetur më parë me shpresat, nuk i fsheu emocionet e këtij grumbullimi. Jam i lundur, unë jam gati, luaj edhe sulmuesi majt, luaj edhe 10. Shkojmë Poloni me qëllim të fitu, janë gjithë ata lojtarë si luajnë për kampionata shumë të fortë. Në seancat e para stërvitore, duket se trajneri po provon lojtarët për të përcaktuar edhe ndryshimet e nevojshme në rreshtim. Poloni-Shqipëri do të transmetohet në televizionin Klan të hënën më 27 mars. Ndalemi tani tek gazetari polak Chlebinski i televizionit shtetëror të Polonisë, i cili ka folur për takimin Poloni-Shqipëri. Shqipëria ka shansin të jetë në vendin e dytë në grup që do të kualifikonte në Euro 2024. Ky është mendimi i gazetarit polak Przemyslaw Chlebinski. Si pas ti, favorite për të fituar grupin është Polonia. Polonia është favorite për kreun e grupit dhe vendi i dytë do të jetë një betejë mes Shqipërisë dhe Çekisë. E kuptoj që Çekët kanë lojtarë me emër, por përfaqësuesja shqiptare ka treguar se luan mirë. Przemyslaw Chlebinski evidenton në një intervistë për TV-Klan problemet që ka skuadra polake para ndeshjeve me Çekinë dhe Shqipërinë. Shqetësim është mbrojtja. We have some problems with injuries. Kemi probleme me dëmtimet në mbrojtje. Futbollisti më me përvojë në ekip, Kamil Glik, nuk është i gatshëm për shkak të dëmtimit. Së fundmi është shtuar mungesa e Berezinskit. Fernando Santos ka thënë se do vetëm 6 pikë nga ndeshjet me Çekinë dhe Shqipërinë. Polonia është në heshtje për shkak të deklaratave të Skorupskit për ndarjen e shpërblimeve të botrorit. Një humbje me Çekinë të premte në Prag do të ishte një zhgënjim për Poloninë, që të hënën do të presë Shqipërinë në Varshavë. Në grupin e kualifikues, janë dhe ishujt Faroe e Moldavia. Tu përfunduam, ndërkohë ju ftoj të qëndroni me programacionin e televizionit Klan, kështu me njëherë pas motit do të keni mundësi të ndiqni emisionin Stop në ora 21, do të ndiqni serialin Osmani dhe në ora 22 Opinion. Zojën Zotri, ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.